Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zhvilloi një takim me banorët e Shijakut. Basha tha se hallet dhe shqetësimet e qytetarëve nuk mund të injorohen me barsaleta e tallje, siç po bëjnë çdo ditë dyshja Rama Meta. Papunësia, varfëria, pamundësia për të mbyllur muajin janë shqetësime që kërkojnë zgjidhje të menjëhershme, theksoi Basha, dhe nuk mund të fshihen me propagandë qeveritare. Edi Rama, Ilir Meta i kanë bërë llogarit gabim. Mendojnë se duke bërë stradat përditshme ku shqiptarët vuajnë çdo ditë më shumë, do ta heqin vëmendjen tuaj nga hallet tuaja, nga zgjidhjet imediate që ju kërkoni. Papunësia, varfëria, pamundësia për të mbyllur muajin, rënja fuqisë blerëse. Këto janë problemet që kërkojnë zgjidhje imediate. Rritja e taksave dhe çmimit të energjisë, largimi i pamundurve nga skema ndihmës ekonomike, rënja fuqisë blerëse kanë qenë shqetësimet që banorë dhe tregtarë i kanë shprehur Bashës në Shijak. Krahas identifikimit të problemeve, detyrë është zgjidhja e tyre, tha Basha, dhe zgjidhja u jep oferta e Partisë Demokratike e hartuar dhe bazuar mbi hallet dhe problemet dhe shqetësimet e qytetarëve. Para 2 vjeç Edi Rama na tha që jo po dritët, jo po naftë, jo më lart se sot ishte bojë miel e 850 lekë nafta. Sepse unë kam edhe një biznes të vogël. Nga 165 lekë pagusha në 3 muaj, të shi paguaj 215 lekë. Ska familje shqiptare që nuk është prerur nga taksat, nga tatimet, energjia. Sa është për të fatura energji? Diku 20-30% më shumë. Merdi njëra tha du buk, du domate, du djath, pa lekë shkreta. Nuk mund ta lej sepse as ka përkraja, s'ka mbështetje se ja kanë heq. Kam njërën që më ka nja 2 milion e gjysë lek aty edhe prap vjen edhe merë. Qa është krye familjare? Ajo është krye familjare me dytë paralizuar në shpi, nuk ka asë një. Me pa fletorët e velisa tona ati habitesh, mu mund kemi mbi 15 milion lek. Detyra që kemi është të zgjidhim. Jo vetëm themi që këshu është, po të zgjidhim. Si të zgjidhim? Të ulim taksat. Ashtu. Heqim të vëshën për mallat e shportës. Pakën për bukën, miellin, orizin, sheqerin, vajin, të heqim të vëshën. Ashtu. Të ulim çmimin e energjisë. Ti vim ndihmë këtyre familjeve që s'kanë lek për të blerë bukën. Ashtu është. E jo të heqim nga lista ndihmës ekonomike. Jo. Hapim vende pune. Me thon drejtën popullin e Shijakut, un sikur po e bajnë krah. Të gjithë vetëm për bukë. Bukën, djathin. Kështu që me 21 qershor kërkojmë votën tuaj e të gjithë qytetarëve të Shijakut, sepse zgjidhjet që ofrojmë janë zgjidhje reale të problemeve reale, problemeve tuaja.